Filhinhas, caninho. Caidando da filha, caidando da filha. Caninho. Tete na pesa de pique, Nias. Tete na pesa de pique. Deixa eu Tete na pesa de pique. Estou com os caicai e sai de bogalho. Moço malene para porçano. Bolsi, bolsi, falim dele. Kate Canisan, Kate Canisan. Adine, Adine, falim dele, bolsi, thank. Cusco, cadu, sem caixão. Ela pac, ela pac, ela. Ela pac. Bolsi, Gerti, S, SG. Yes, abgeschlossen challenge. Psst. Peronit. Alles Baba oder nix. Alles Baba is here. Alles Baba oder. Nein, nein. Herr Alles Baba du kto? kafund jo çitash. Jo shum. Vishtja paljojm. Shtat pes kumë ta bo. Nga që më të kalzim medi. Ma Shtat di ollë pes. on tash gjash ki me vo qek e bo. Rui po Se thejet gjisë në e ka. thejet, se kjo tjetër të në përmërë. Kuafër, kush gjujti, kuafër karice, faleminderit SG, OF, faleminderit tonë dhe tonë. Muki, inde, building, zhivën në fund, Gerti, peqiraj, faleminderit. Dhe zuk të. Me bëna gjelë nuk e zuk të. Muharremi Gerti Kuafer Karicaj SG Gjuli Muharremi in the building Se zuk të Gerti me. Beqiraj Azen ti as nuk e zen kërkujt si intereson 7-5 kur të bot 7-7 kom thonë ti ki hub gjdo Jo lojë me ti alo hub 7-4 i, qëfse fitoj që t'loj 7-5. normal që fitoj këtë lojë nësë lojë mëse hubi kom njerë që s'kan limite më randa Muharrem Hasani, Gert Beqiraj. No limit, Fero. Alles baba dhe niks. Pshef, durimi, durim, durim dhe qa bo. Ah, s'po t'keshët, ma jo. S'po t'keshët, ma jo. Muharrem Gert, i falim i